Letra publike vllajt ministrit të Brendshëm dhe deklarata se do të dorëzohej tek autoritetet italiane ishte paranteza e qartë e qëndrimit të kryeministrit Rama pak orë më vonë për të mos lëshuar Fatmir Xhafën. I prerë dhe i qartë Rama bëri me dije publikisht se Fatmir Xhafa nuk ka asnjë detyrim ligjor apo moral për t'u larguar nga posti. Ministri i Brendshëm nuk duhet përgjigjet. Ligjërisht jo, po as moralisht. Ndërsa foli për përgjigje analizash nga një laborator prestigjioz për audio përgjimin e servirur nga Partia Demokratike, Rama ja la në dorë drejtësisë shqiptare të merret me aspektin penal të çështjes, teksa theksoi se qëndrimi i tij ishte vetëm politik. Për sa i përket materialit audio komprometues, për cilin Saliu deklaroi se është një përgjim i realizuar me kujdes dhe shtoi se dëshmitari nuk e nxjerr rrim, se kemi frikë mos na e vrasin, unë e kam marrë mbrëm përgjigjen e analizës shkencore të kryer në një ndër laboratorët më serioz të botës. Mua e përgjigje më mjafton. Po më mjafton për t'ju thënë juve se nuk jemi absolutisht përpara as edhe një lloj prove komprometuese për ministrin Brendshëm. Por kryeministri këtë herë nuk u mjaftua vetëm me akuzat ndaj opozitës, e cila sipas tij synon destabilizimin e qeverisjes dhe bllokim të çeljes së negociatave. Publikisht, shefi i qeverisë kërkoi që deputetët demokrat të përgjigjen përpara drejtësisë. Kush e organizoi këtë lojë të neveritshme për të çoroditur dynjan përmes një mashtrimi të tillë publik dhe për të goditur Shqipërinë frontalisht në sytë e botës në këtë moment historik duhet të paguaj. Dhe duhet paguaj sipas ligjeve të kësaj republike për këtë lloj mashtrimi që përcaktojnë dënimin me burg. Menjëherë pas qëndrimit të Ramës, opozita nisi protestën e paralajmëruar përpara Ministrisë së Brendshme. Ju përshëndes të gjithë dhe nderuar zonja dhe zotërinj, ju uroj mirëseardhje në Byro Politike, padyshim që mbrëmja e sotme sikurse u pa edhe nga materiali prezantues do të fokusohet në deklaratat e paradites së kryeministrit Edi Rama, do të diskutojmë padyshim për atë çfarë ndodh pas kësaj, por edhe konferencën për shtyp të Fatmir Xhafës, ministrit të Brendshëm. Kam një panel për i 4 gazetarësh, duke nisur me zonjën Mimoza Koçiu, autorja e politika në abcnews. Përshëndetje Koçiu, kryeministrit kem në studio. Për të vijuar me zotin Afred Peza, gazetar i njohur. Përshëndetje Peza, mirë se erdhe. Fatos Hakorja, kryeredaktori i lajmeve në televizionin Klan. Përshëndetje Hakorja. Erl Murati është kryeredaktori i Gazetës Shqiptare. Përshëndetje Murati. Mirë se erdhe. Koçiu, ato çka deklaroi Rama paraditën e sotme, ishin brenda pritshmërive apo realisht opinioni ishte mbarsur me idenë që Xhafa do të largohej? Në fakt, kur në momentin që zoti Rama bëri statusin që tha do flas nesër dhe ne nuk kemi të gjithë një lloj, mundësitë ishin që zoti Rama të bënte diferencën dhe të pranonte dorëheqjen e ministrit të Brendshëm. Me lëvizjen që bëri sot, tregoi që ai është një lloj të paktën në atë çfarë bën vetë, sepse sa herë që ka pasur personazhet akuzuara të tij, ka bërë të njëjtën gjë. Gjithmonë ka akuzuar opozitën se do të ta largojë nga pushteti, se aty është gjithë problemi, dhe fakti edhe i Tahirit sërish nuk bën diferencën, sepse Tahiri u largua për shkak të presionit që u bë, le të themi, pas përgjimeve që nxori policia italiane, sepse 4 vjet opozita e denonconte Tahirin dhe, le të themi, Tahirit nuk i ndodhi asgjë, Rama e mbronte gjithmonë si superministrin e tij. Kështu që në këtë sens mendoj që po, Rama është i njëjti. Peza, mund të konsiderohet si një qëndrim me dy standarda i kryeministrit Rama, po të krahasojmë çështjen Tahiri me çështjen Xhafaj? Pikë së pari, të lutem lejo vetëm pak sekonda të them që përkundrejt pritshmërive të Koçiut, që mbrëm në emision e Fevziut, pa të thënë që ajo që ndodhi sot, e kisha paramenduar, nisur nga një analizë dhe një lexim që unë i bëja situatës, ku sipas meje zoti Xhafa nuk do ta jepte
dorëheqjen dhe Rama do mbante pak a shumë këtë qëndrim që mbajti, thjesht nga instikti I gazetarit që lexon mënyrën se si funksionon politika dhe kjo lloj loje që përduhet aktualisht në Shqipëri. Për sa I përket standardeve, do të thënë që nuk ka dy standarde, unë mendoj që është I njëjti standard, është I njëjti qëndrim vijus I zotit Rama, I cili ka një gjë që në të gjitha rastet kur politikanët e Partisë Socialiste dhe të tjerë, kryesisht ministra e kështu me radhë, janë përfolur apo janë përmendur nga organet e drejtësisë, të gjithë janë detyruar të përballen dhe me institucionin ligjzbatuese, me organet e akuzës dhe kështu me radhë, në të gjitha rastet, nga I pari tek I fundit dhe duke mbajtur edhe qëndrime, siç ishte rasti I zotit Tahiri për ta ngrirë nga funksionet e tij politike brenda Partisë Socialiste, ndërsa për sa I përket rastit Xhafa, është një rast pak më specifik, sepse bëhet fjalë jo për veprimtarinë dhe aktivitetin e vetë zotit Xhafa si ministri I Brendshëm, për cilin akuzohet Sami Tahiri në periudhën kur ishte ministri I Brendshëm, pra kemi dy gjëra të ndryshme, nuk është e njëjta gjë. Ka një akuzë edhe për këtë. Si? Ka një akuzë edhe direkte për zotin Xhafa. Që është ajo falsifikimit të pikës F në nenin 491. Tani, nëse do vend dyshim dhe Bashkimin Evropian, se nuk po them zotin Xhafa apo logjikën që mund t'ja flasim bazuar në akuzat që bën opozita. Pra, tash opozitat këtë punë kanë. Ti ke parë një opozitë dhe sidomos opozitën shqiptare thot një herë edhe ajo që është e bardhë dhe shikon thot është e zezë thot. Po ti thua ideja është që deri tani opozitës I kanë dalë pastaj gjërat apo jo. Gjithë personazhet pasi ka kaluar që ka akuzuar nuk janë më, janë jashtë, duhet thënë kjo. Apo jo. Në kohën e dur nuk I është dhënë vëmendje, jam shumë dakord, por po flas për të thënë që nuk janë njësoj pra në rastin konkret akuzat e opozitës ndaj dy ministrat e Brendshëm socialist, sepse tek e para bëhet fjalë drejt për drejt për personazhin, që është zoti Tahiri, dhe këtu bëhet fjalë për vllajën e ministrit dhe jo për ministrin vetë. Për sa I përket pjesës që thatë ju për ministrin, është ai shikimi që thotë te kjo fleta e bardhë ka dhe një pikë të zezë dhe ke kjo fleta e zezë ka dhe një pikë bardhë. Aq sa të hapen fletët e lakrorit, dihet kjo pastaj. Pikërisht pra, dhe nëse do I besojmë, le të themi Bashkimit Evropian në këtë rast, që bëri një koment sot për atë ditë, gjithë jeni njohur, atëherë gjykoj që gjithë zhurma është e kotë dhe akuza është e kotë, sepse e kam sqaruar disa herë edhe në këtë studio që ai që e njeh sadopak teknologjinë e prodhimit të një ligji dhe teknikalitetet parlamentare, e kupton që nuk bëhet fjalë as për manipulim asgjë, aq më tepër që bëhet fjalë për një nen që nuk është specifik vetëm për ligjin shqiptar, kanë shumë legjislacione të botës, është një nen që ka ekzistuar që në 2009 kur ka qenë Partia Demokratike në pushtet nëpërmjet ligjit për marrëdhëniet jurisdiksionale me jashtë dhe nga ana tjetër është pjesë e një konvente ndërkombëtare të drejtave të njeriut, cilën ka ratifikuar dhe Shqipëria. Kështu që e gjitha është një zhurmë për të treguar pastaj që ja shikon se këtu ka dhe një skenar. Është pjesë e luftës politike. Hakorja. Unë do them që nga dje dhe sot ka ndodhur shumë gjëra dhe ndryshe nga dje që qëndrimi im ishte shumë I qartë që zoti Xhafaj duhet ta kishte dhënë dorëheqjen. Sot zoti Xhafaj ka disa arsye të tijat që ai thotë që pse nuk duhet ta jap dorëheqjen. Dhe sot ai thotë që nuk duhet ta jap dorëheqjen, pra nuk e jep dorëheqjen për shkak se të vllajën po e çon në burg. Sot ai thotë që nuk ja dorëheqjen. Edhe ky është precedent apo jo? S'ka ndodhur ndonjëherë. Pra unë dua t'i radhis kështu dhe dua të them dhe atë se pse mendoj unë se ai duhet, sidoqoftë duhet të ishte larguar moralisht. Unë duhet t'i bëj moralin. Më kontrollo pak audion, lutem, të Harkores. Se ka jon. Është gjëja fundi që dua të bëj që t'i bëj moral dikujt, qoftë një ministri apo qoftë si ministri Xhafaj, I cili me thënë të drejtën në këtë një vit ka treguar rezultate dhe rezultati është motivi I dytë për të cilin ai thot, pra rezultatet që ka arritur si ministri I Brendshëm, është motivi I dytë për cilin thot që nuk ka arsye për ta dhënë dorëheqjen dhe arsyeja e tretë që ai thot sot se s'ka motiv për ta dhënë dorëheqjen është ai përgjimi audio
i cili për mendimin tim, ashtu siç është publikuar, nuk qëndron, nuk fakton se flitet për drogë, nuk fakton se ka vepër penale, dhe opozita me publikimin e atij videopërgjimi i dha mazhorancës një as në mëngë për ta luajtur. Nëse do të kishte qëndruar opozita vetëm tek publikimi i vendimit penal për vllajën e ministrit Brendshëm dhe mos ekzekutimin e tij, atëherë unë besoj që zoti Xhafaj do të ishte më në vështirësi dhe besoj se duhet ishte larguar. Dhe i kthehem qëndrimit tim personal se zoti Xhafaj duhet ishte larguar pavarësisht arsyeve që ai jep, janë tre arsye të forta që unë i përmenda, të cilat bindin, sidoqoftë, por fakti që ai e dorëzon vllajën në Itali apo vllai dorëzohet në Itali vetëm pas presionit të opozitës, fakti që për vitin 2012 ai ka qëndruar i lirë në Shqipëri edhe pse ka pas një vendim formës prerë të dënuar me 7 vjet e 2 muaj në Itali. Fakti që asnjë nga policia e shtetit nuk del dhe thot a ka një kërkesë, një urdhër arresti ndërkombëtar për Agron Xhafajt, kur ka qenë data që Agron Xhafaj e ka ndryshuar emrin në Geron, a është ndryshimi i emrit në Geron një motiv për t'ju fshehur ai ekstradimit, arrestimit në Shqipëri dhe vuajtjes dënimit? Këto janë ato pikpyetje që bëjnë zotin Xhafaj sot akoma më të kompromentuar, pra pozicioni i tij më i kompromentuar. Duke i shtuar këtu dhe kërkesës për hetim që bëjnë edhe mazhoranca dhe opozita për sa i përket përgjimit audio, prap qëndrimi i zotit Xhafaj në atë detyrë e kompromenton dhe hetimin. Asnjë institucion, jo më këto tonat, nuk do të kishte bërë dot detyrën kur ministri Brendshëm është në konflikt interesi me çështjen në të cilën po hetohet. Ne po e shikojmë vetë, unë nuk dua që të marr ca shembuj me ca vende që ne nuk kemi asgjë të përbashkët, por ne po e shikojmë vetë se ç'po bëhet Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por në hetimin për Rashaget, ndërkohë që presidenti po pengon thuajse në çdo formë të tij, çdo lloj hetimi nga prokurori pavarur apo që nga FBI. Këto janë motivet. A duhet qëndroj Fatmir Xhafaj si ministër se ka rezultate? Patjetër, është një ministra që ka sjell vërtet rezultate. Sot s'kemi kanabis, shqyr, sepse një vit më parë apo 2 vjet më parë na vinte edhe në studio. A ka pas precedent më përpashëm që një ministër dorëzon vllajin apo vllai një ministër dorëzohet? Nuk ka patur precedent edhe kjo i shkon plus. Ai videopërgjimi prapë po them edhe për atë nuk duhet ta jap dorëheqjen. Unë kam thënë edhe një ditë më parë që s'do ta jap dorëheqjen për atë sepse ajo deri tani nuk qëndron ashtu siç është, nëse ka diçka tjetër më vonë, pastaj edhe ne mund ta diskutojmë, por këtë mendoj unë sot. Okej, Murati. Kujtoj kohën kur emërua zoti Fatmir Xhafaj si ministri i Brendshëm, një pjesë edhe po themi të kolegëve tanë ose edhe politikanëve të ndryshëm, të krahëve të ndryshëm e portretizuan zotin Xhafaj si një politikan po themi serioz, korrekt, institucional, ndryshe nga disa paraardhës të tij. Pra si një politikan korrekt dhe jo karrierist. Kujtoj që zoti Xhafaj është një politikan i vjetër, po themi me eksperiencë, dhe nuk është se ka qenë nga ata që ka vrapuar, po themi, ose është investuar në luftra banale politike për të dukur i mirë në sytë e shefit për të kapur, po themi, një post ministri. Kur rendita gjithë të cilësi që ju portretizuan zoti Xhafaj, gjithashtu kujtoj që ai është, po themi, është proklamuar në politik, ose në arenën politike, mediatike, po themi, si politikan i shkollës vjetër. Dhe kur them politikan i shkollës vjetër, ose njëri që ka bërë shkollën e vjetër, po themi, jo në kontekstin, jo në kuptimin negativ, në kuptoj njëri që i skuqet faqa. Dhe unë personalisht pritësha një reflektim tjetër nga zoti Xhafaj për skandalin që u bë publik ditët e fundit. Nuk duhet merren fare me audiopërgjimin që publikoi Partisëe Demokratike, për mua nuk do të thotë asgjë, mund të jenë pjesë të shkëputura dhe për sa kohë ai nuk përbën vepër penale, unë e përjashtoj, nuk dua ta trajtoj si fakt, por nga ana tjetër është bërë publike pra dënimi, fakti i dënimit shumë vite më parë i vllait ministrit Brendshëm, dhe sot ai në një farë mënyrë u konfirmua duke qenë se Agron Xhafaj u dorëzua vetë drejtësisë italiane. Tani ne jemi një vend që shpresojmë të hapim negociatat për antarësimin përfundimtar në Bashkimin Evropian. Është luks i madh për një vend kandidat Bashkimit Evropian të ketë 2 ministra të brendshëm të dorëhequr ose të larguar ose të shkarkuar njëri mbas tjetrit me skandale që përfshin trafikun e drogës, qoftë
për ta mbrojtur, por për mua mjafton fakti që vëllai i ministrit të Brendshëm është i dënuar për trafik të lëndëve narkotike në një vend tjetër, ka ardhur në vendin në ADE, po themi në MMD, ka ndryshuar emrin, pra në një farë mënyrë ai është fshehur drejtësisë, për mua mjafton që ministri i brendshëm i këtij vendi mos të qëndrojë në detyrë. Dhe prandaj po them është luks i madh për një vend që aspiron të antarësohet përfundimisht Bashkimin Evropian, të vërë në poste kyçe njerëz të tillë, familjar të cilëve janë të implikuar ose dënuar për trafik droge. Pra, thash, i besoj 100% katër sipërisht zotit Xhafaj në atë që thotë, por është luks i madh për Shqipërinë të mbajë funksionar të tillë. Tani ka dhe diçka tjetër. Unë mendoj që zoti Xhafaj, po themi, mund të ishte falur ky mëkat i vllajt të tij, nëse zoti Xhafaj do ishte fjala vjen një nga ministrat e brendshëm më të mirë të historisë së Shqipërisë, ose do kishte rezultate të dukshme, të jashtëzakonshme, ndërkohë që unë nuk shoh që niveli i përgjithshëm i sjelljes së policisë së shtetit dhe i qasjes së kësaj qeverie ndaj krimit organizuar, ndaj mafjes dhe ndaj korrupsionit niveleve të larta, të ketë ndryshuar në mënyrë, po themi, të dukshme, në mënyrë drastike. Kemi dëgjuar ambasadorin amerikan që ka folur për 20 familje mafioze që ekzistojnë dhe operojnë në Shqipëri. Tani unë pyes retorikisht, cila nga këto familje mafioze është goditur nga ky ministri i brendshëm? Cila nga këto familje mafioze është goditur nga policia e shtetit? Ndërkohë që sot dëgjuam prap, pavarësisht se Hashashi nuk është më në mbjellja Hashashi nuk është më në nivelet e mëparshme, por edhe sot kishim një lajm nga Vlora mos gaboj, prandaj them që nuk mendoj që Shqipëria ka luksin të ketë në krye të vendit njerëz, nuk po them të diskredituar, por të atakueshëm politikisht. Unë prisja që zoti Xhafaj të dorëhiqej, sepse mendoj që ai do ta ketë të vështirë ta vazhdoj detyrën e tij normale. Okej, është vera përpara, është kampionati botror, por do rikthehet shtatori, pritshmëritë në këtë vend janë shumë të larta. Jo vetëm sepse janë paralajmëruar arrestimet e peshqve të mëdhenj, por në fundit, siç e përmenda disa herë, jemi vend që synojnë të hapin negociatat për antarësim final në Bashkimin Evropian. Dhe unë e shoh që zoti Xhafaj edhe nga pikpamja politike dhe kjo qeveri dhe vetë Rama me këtë ministër të brendshëm do ta ketë vështirë të dalë të bëjë propagandë, po themi, kundër trafikut të kokainës, kundër bandave, kundër krimit organizuar etj etj. Është kosto për qeverinë dhe për Shqipërinë njëkohësisht. Koçiu, një nga pikat e cila na bëri përshtypje në fjalën e Ramës ditën e sotme ishte fakti kur tha që unë ka marrë përgjigje të një laboratori prestigjioz botror për ekspertizën apo për analizën e audio përgjimit dhe është thjesht një mashtrim. Luajti blofin Rama këtu? Edhe është pyetja përgjithë në fakt, si arriti zoti Rama ta çonte audio përgjimin për ekspertizë, kur me sa di unë të paktën ditën e djeshme është marrë nga prokuroria. Pikërisht pra kemi të bëjmë atë që quhet shtet paralel, institucione që janë normalisht në funksion dhe që duhet ishte prokuroria që duhet shkonte edhe tek ky organizmi specializuar që duhet bënte kontrollin, por e bën zoti Rama një lloj siç bën në fakt me platformën Shqipëria që duam, që njerëzit nuk duhet ankohen nëpër institucione, por duhet ankohen tek platforma e Partisë Socialiste. Domethënë, nuk e di se si mund të drejtosh një shtet dhe të krijosh struktura paralele, sepse institucionet nuk janë të besueshme, por platforma është e besueshme. Dhe në këtë rast, zoti Rama ka përdorur pushtetin e tij, natyrisht, kryeministri e ka këtë pushtet, që të bëjë verifikimet e veta. Pra ka anashkaluar prokurorinë, atë prokurori që thotë se ka rilindur dhe që do verë drejtësinë në vend. Peza, në fakt e ka patur Rama audio përgjimin? Po, një kryeministër ka edhe detyrimin, ka edhe pushtetin për të verifikuar punën dhe vimtarinë edhe të ministrave të tij, por edhe rastin kur mund të jetë përpara një komploti dhe një mashtrimi publik nga ana e opozitës në këtë rast, ose e përdor opozita për ta bërë këtë gjë nga njerëz të tjerë apo grupe interesi të tjera, që aluduan edhe zoti Rama edhe zoti Xhafaj sot në konferencat e shtypit, që mund të jenë grupe kriminale të goditura apo të tjerë, intrigant, gjithfarësh, por sigurisht që një kryeministër përpara se të marrë vendime politike, do duhet që të ketë informacionet duhur dhe ka institucione prestigjioze që e bëjnë këtë gjë dhe mendoj që ka bërë gjën e duhur për të krijuar bindjen e plot përfundimtare përpara se të mbante edhe një qëndrim të duhur. Sepse kjo pastaj, nëse s'do vepronte kështu si një kryeministër, si një shtetar,
atëherë do krijonte precedent ku për secilin nga ministrat, ku për secilin nga kryeministrat, për çdo nga qeveri që do shkojnë dhe do vinë në Shqipëri, për te gallatës momentit që kemi në lajme dhe o burra marrin për gojë kush na del përpara, por kjo do krijonte një precedent ku me një video përgjim që mund ta bëjë çdo fëmijë i klasës 9 sot me teknologjinë që ka në vërduar, të mund të rrezoshin dhe të ngrieshin qeverit sa herë që Do të thot kjo që Rama e ka patur audio përgjimin paralelisht me Partinë Demokratike, se nuk besoj se e mori dje, e qoj dhe u bëj ekspertiza. Ne dim ku ka qenë Rama, dhe Rama nuk është individ, Rama është përfaqësues i qeverisë së Republikës Shqipërisë, që ka një administratë me 86.000 njerëz dhe kështu me radhë, dhe nuk është ky problemi. Problemi është që a duhet ta bënte, as duhet ta bënte, dhe për mendimin tim ka bërë gjën e dur. Hakorja? Më duhet të them, duke bërë një pyetje, se ç'punë ka kryeministri që të bëjë verifikime, që kryeministri i një vendi, verifikimet i bën nëpërmjet institucioneve. Institucioni i cili bën verifikimin në këtë rast, është krijuar bindjen e tij, pastaj të drejtën juridike e japin institucionet. Për të dalë edhe te kjo që ai të krijojë bindjen. Bindjen unë besoj që duhet ta krijojë vetëm përmes informacioni zyrtar që i vjen nga institucionet shqiptare. Dhe në këtë rast është vetëm prokuroria e cila bën një hetim për të parë nëse ky video përgjim ky audio përgjim është autentik apo jo, është i manipuluar apo jo, ka element vepres penale apo jo, bëhet fjalë për këto persona të cilët akuzon opozita apo jo. Dhe vetëm në këtë rast kryeministri mund ta marrë informacionin. Unë duhet të pyes si e çoi, kush e pagoi, kush e mori, si u bë. Po edhe kur? Kush? Unë duhet të pyes, është institucion, si vepron, si mund ta çojë, kush nga kryeministria, kush nga kryeministria i është drejtuar kujt? Ka një ligj që i detyron qeverinë dhe të gjithë institucionet na japin ne informacion brenda një date të caktuar. Nesër çoj një shkresë në emër të institucionit që përfaqëson dhe thuaj që nisur nga deklarimi juaj publik, kështu. Ju lutem, mund më vini në dispozicion kujt organi ju drejtuat, kush i pagoi parat, sa pushtoi. Këtë janë pyetje që bëj unë, sepse mendoj që qeveria nuk ka asnjë lloj kompetence që t'i drejtohet, sepse nuk është as ent privat, që t'i drejtohet një institucioni, një sipërmarrje private, një laboratori privat apo çfarë është ai, që kam nevojë të më bësh këtë analizë për shkak se opozita e vendit tim mua po m'akuzon se këtu është vllai i ministrit, edhe me që këtu është dyshohet se është vllai i ministrit, unë duhet ta kuptoj nëse është vllai i ministrit apo jo. Tani se ç'punë ka kryeministri me vllain e ministrit për të kuptuar nëse është zëri i vllait të ministrit apo jo, unë prapë se kuptoj fare. Sepse besoj që ai duhet pres dhe vetëm duhet pres prokurorinë në përgjigjen e saj zyrtare, nëse akuzat e opozitës janë të vërteta, nëse ky video përgjim është i vërtetë si thot opozita. Peza, sa i besueshëm mbetet ministri Xhafaj përballë uniformave blu apo vargësve të tij në momentin që po u bën vettingun atyra? Në këtë moment. Se me zë apo nën zë? Është aq i besueshëm sa besueshmërinë nëse ne po flasim për ligjin dhe për legjislacionin dhe aspektin moral është kjo më tepër se sa. Tani çdo gjë fillon nga ligji një herë, pastaj gjitha vinë edhe tek morali. Sigurisht që për pjesën morale ai e dha shpjegimin e tij publik dhe unë gjykoj që të gjitha sulmet e opozitës, të gjitha sulmet e medias pranë ose jo pranë saj, mjafton secili me vullnetin e tij, mediat pavarur, gazetar që ashtu gjykojnë ose që janë opozitarë, se janë opozitarë jo se kanë arsye, janë në të drejtën e tyre dhe e gjitha kjo nuk është se nuk le gjurmë tek njerëzit, tek ato 12.000 pjesëtarë të policisë së shtetit apo që janë dhe pjesë e Ministrisë së Brendshme kështu me radhë në tërësinë e vet bashkë me policinë e shtetit. Por gjykoj që është pjesa morale është në tagën e çdo individi për të dhënë dhe për të marrë përgjegjësitë e tij publike, politike kështu me radhë. Besoj që i dha shpjegime dhe unë nuk mund të mbetem të bëj zëdhënësin e zotit Xhafaj. Ajo që ditë them është që nga pikpamja juridike nuk ka asnjë përgjegjësi. Murati? Përsa i përket patjetër quhet audio përgjim ose video përgjim ose thjesht përgjim, teorikisht asgjë s'mund të ndalojë
po themi kryeministrin Rama, që është njëkohësisht edhe kryetari i Partisë Socialiste, që të pajtohej fjala vjen një studio audiovizive, ose qoftë edhe një, po them, një montazhier ose një specialist audio të ABC News-it. Kush është ai, më fal, sepse përgjimin origjinal e kishte Partia Demokratike, u dorëzua dje në prokurorin. Kush është ai prokuror? Kush është ai prokuror? Vetëm një pyetje, parantezë, më fal, nuk do ta bëjmë. Kush është ai prokuror dhe gjykatës që thotë në Shqipëri pasi kryeministri thotë që ky është paçavure, dalë thotë që jo nuk është paçavure. Kjo është pyetja. Ç'pun ka kryeministri? Ç'pun ka kryeministri që avancon timin? Ta mbaroj fjalin se nuk del në përfundim para tim. Nuk po bëj avokatën e diallit, por teorikisht asgjë s'mund ta ndaloj atë që të marrin specialist audio të ABC News dhe ti thotë zotëri, a ka ndërhyrje në këtë po themi incizim, në këtë regjistrim, ai do thotë po ka. Dhe atë tha ai sot. Pra nuk është se nuk duhet ta valorizojmë. Nuk është ka valorizojmë, japim rëndësi më shumë se ç'duhet, e para audiopërgjimit që s'tregon asgjë, sepse audiopërgjimi thotë po vlla, dhe pikërisht pra. Kush është ai prokuror që do thotë që audiopërgjimi nuk është falso? Nëse këtu ka një problem, problemi është dënimi vetvete dhe implikimi, shikon, nëse ka një problem. Ideja është gjësi kryeministrit. Nëse ka një problem, problemi është dënimi i vllajt ministrit Brendshëm, kaq. Këtu përfundon dhe mbaron. Në fundit ai incizim thot vlla, po kujdes vlla se po na përgjigj vlla. Tregon asgjë, nuk është vepër penale, edhe ta zëm se është 100% vërtet. Tani është një gjë, bëj dhe një pyetje retorike, se pra këtu desha me dal, nuk më laç, nuk është se po bëj avokatën e diallit, jemi gjithë një mendimi, po ta mbaroj fjalin. Nëse kjo studio ta zëm ndërkombëtare, do t'i thoshte kryetarit të Partisë Socialiste, i cili ka drejt thash pajtoi çdo specialist audio. Ti thotë që jo, në këtë audiopërgjim, incizim, nuk ka ndërhyrje. Nuk ka ndërhyrje, është autentik. A do ta shkarkonte ai ministrin Fatmir Xhafaj? Unë dyshoj që ai do ta kishte bërë këtë gjë. Pra kjo në vetvete, kjo është po themi një artific ose një alibi ose një çengel, dhe këtu jam dakord me Hakorjan, që tha që është e panevojshme nga ana e Partisë Demokratike që e serviri këtë, sepse i gjen një vegj që kryeministri mund të kapet dhe ta tjerë dhe ta stërhollojë. Këtu nuk është problemi a është zëri Fatmir Xhafajt dhe a kishte, më falni, Agron Xhafajt dhe a kishte ndërhyrje apo jo. Këtu është fakti që vëllai i ministrit Brendshëm ka ndruar emrin, mor kaq, është kaq e thjeshtë. Pra nuk është problemi incizimit vetë nuk tregon asgjë, është apo s'është vërtet. Ka impakt publik pra. Ka impakt publik, nuk ka incizim. Dakor, pra dy palët. Në aspektin e show-ut, dhe është manipulim, atëherë impakti është kundër opozitës, sepse nuk mund të kenë të drejtë të dy palët sot. Ne jemi në momentin ku njëra palë do ketë drejtë. Partia Demokratike thotë është e vërtet, Partia Socialiste doli nëpërmjet kryetarit dhe tha nuk është e vërtet. Ndërkohë që të dyja palët bien dakord që dënimi është i vërtet. Apo jo, edhe ndrimi i emrit është i vërtet. Si? Të dyja palët bien dakord që dënimi është i vërtet dhe ndrimi i emrit është i vërtet. Kjo është e verifikuar. Po janë bashkë. Jo, po flasim për përgjimin pra. Nëse përgjimi është i manipuluar, është i sajuar dhe opozita thotë është e vërtet siç ka thënë deri tani, atëherë bie komplet gjithë alibia e opozitës dhe gjithë aksioni opozitar në emër të përgjimit. Nëse del e vërtet përgjimi që aty është pavarësisht se ka apo s'ka vepër penale, pavarësisht se ka implikim në një veprimtari e cila të çon tek vepra penale ose jo, atëherë bien aksionet e Partisë Socialiste dhe bie e gjithë alibia që ngriti kryetari i Partisë Socialiste dhe kryeministri Erl Rama. Pra, këtu jemi dhe këtu duhet të analizojmë fort, sepse po shkuan pastaj elementet anësor. Mirë, ndalemi përpara publicitet? Edhe një gjë duhet shtoj vetëm një gjë të vogël te kjo logjika e autenticitetit, sepse kryetari i Partisë Demokratike del që edhe e ka marrë përsipër publikimin e përgjimit, del dhe thotë që është autentike, ndërkohë që kryeministri nuk e thot fare as kush është laboratori që e ka bërë atë analizën. Pra këtu pastaj do shkoj Partia Demokratike te një laborator që do i thotë që është autentik, dhe ky që thotë laboratori im është më i mirë dhe nuk është autentik. Dhe ne nuk presim prokurorin dhe prokuroria nuk do ketë shansin kur të thotë pas kryeministrit një gjë që e ka thënë kryeministri për të sigurt. Nuk do ketë kur shansin të thotë që jo nuk është kështu siç tha kryeministri. Ne për këtë gjë po flasim. Prandaj kryeministri as nuk duhet ta merrte informacionin në rrugë tjetër përveç se të priste hetimin e prokurorisë. Kështu në këtë mënyrë ai ka dhënë pretencën. Pretenca e tij është ky është kallp. Nuk ka pretencë më të madhe se sa pretenca e kryeministrit në këtë vend ku jetojmë ne. Nuk do mundet. Ka edhe një tjetër, do shkojnë në burg, tha.
Ata që i bën shantazh. Jo, ajo është tjetër gjë. Në qoftë se vërtet është shantazh ndaj ministrit Brendshëm, pastaj unë nuk do të hyj me nëse, sepse nëse është shantazh, pastaj është për mua ajo video nuk ka vepër penale, ai përgjim. Po se është falso apo jo, për mua s'tregon gjë, për mua se implikon Agron Xhafajt, edhe nëse është Agron Xhafajt duke bërë bisedë, nuk e implikon asnjë vepër penale. Aty për mua, unë s'jam ekspert i kriminalistikës, por aty nuk ka vepër penale, sepse nuk flasin për asgjë, nuk përmendën drogë, nuk përmendën armë, ato mund të flasin për domate, mund të flasin për çfarë. Nuk përmendin asnjë gjë tjetër, asnjë lloj gjëje. Ai mund të jetë Agron Xhafaj aty, që mund të jetë vërtet mund të jetë një mashtrues që mashtron dikë tjetër, një bisedë lirë. Pra, mund ta kenë improvisuar këtë bisedë. Ti se fakton dot kur që ka një vepër penale. Kjo është e gjitha. Ndalim në një hapësirë publicitare dhe kthehemi. I mirëkthyer tashmë në studio, vijojmë bisedën për gjithë zhvillimet e ditës së sotme që lidhen pa dyshim me ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj. Peza, ajo çka u vure, po goditi fort gjatë fjalës kryeministrit Rama, ishte edhe një herë atakimi ndaj opozitës, edhe një herë opozita po tenton t'i nxjë faqen Shqipërisë të bllokojë negociatat, por këtë herë duket se ka përceu traun zoti Rama, duke paralajmëruar edhe burg për deputetët e opozitës, të cilët sipas tij sajuan këtë lojë dhe këtë mashtrim. Sa normale është në gjuhën politike në momentin që kalon vendi? Tani, besoj se është pak më normale se sa plumbi mballit, apo isha gati unë me sniper do t'a gjuja dhe kështu me radhë. Pra, jemi brenda atij normalitetit ballkanik të asaj pjesë të gjuhës politike e cila i ka kaluar me kohë kufi dhe ka krijuar edhe këtë kulturë të komunikimit dhe ndikon edhe në komunikimin publik në përgjithësi në Shqipëri, ku fjala e fundit thuhet gjithmonë e para dhe anasjellës. Ajo që doja të thoja në këtë rast është dua të rikthej në kujtesë që sulmet ndaj Fatmir Xhafajt nuk janë një gjë e re dhe sulmet ndaj ministrave të brendshëm, paktën në rastin e Partisë Socialiste dhe të qeverive të saj, nuk janë një gjë e re. Kam parasysh këtu faktin që përpara se sa të bënte betimin kur u tha që Fatmir Xhafaj do kaloj vetëm mbi trupat tanë, ka qenë një tjetër kauzë që Partia Demokratike dhe opozita e mbajti fort dhe me cilën e luftoi dhe donte të pengonte përkërisht emërimin e zotit Xhafaj në këtë post, ka qenë fakti që ai ka qenë një hetues i vjetër i kohës Enver Hoxhës, që kishte rrahur, kishte torturuar e kështu me radhë, dhe kjo prap një histori e vjetër. Nuk doli gjë kjo historia e vjetër, u rikthyen ke një histori tjetër e vjetër që ishte historia e vllajt. Dhe ajo që të bën përshtypje është që në asnjë rast deri tani, asnjë nga kauzat dhe betejat e opozitës kundër Fatmir Xhafajt si politikan, si deputet, si ministër i brendshëm i qeverisë socialiste, nuk ka rreth punës tij konkrete si ministër gjatë kësaj periudhe. Kështu që kjo të bën të dyshosh që e gjitha është një qëllim në vetvete, sigurisht pjesë e lojës politike dhe opozita është në drejtën e vet për ta bërë këtë gjë, por do të mbajmë shënim edhe faktin që nëse e gjitha po kërkohet të ngrihet nëpërmjet një manipulimi, mashtrimi, siç është audio përgjimi nëse del i sajuar, atëherë sigurisht që dikush duhet mbaj përgjegjësi, se duhet mësohemi që nuk janë lojra thjesht se po bëjmë një shakan lagje me kalamajt e lagjes, por bëhet fjalë për fatet e shtetit dhe të qeverisës së një vendi. Hakorja, për të njëjtën pyetje. Gjuha e kryeministrit sot nuk ndryshon nga gjithë artikulimi që ai ka patur për opozitën, sa herë që opozita ka kërkuar rrëzimin e qeverisë, sa herë që ka protestuar, që nga koha e ngritjes çat apo e tjera, që kohën e denoncimeve për Tahirin. Në logjikën që kryeministri thotë që përgjimi është i manipuluar, atëherë ai ka të jep të drejtë vetes që të artikulojë dhe burg për ata që e manipuluan. Në logjikën që ministri i brendshëm thotë që ky është shantazh ndaj meje dhe shantazhi ndaj një zyrtari të lartë, siç është ministri i brendshëm, është i dënueshëm, është vepër penale, sigurisht që ata që e kanë bërë këtë manipulim duhet ta kenë dhe përgjegjësinë ligjore, penale në këtë rast nëse është kështu. Unë dyshoj që opozita të ketë marrë përsipër të bëjë shantazh. Po ashtu dyshoj që opozita të ketë marrë përsipër të
të publikoj diçka të pavërtet. Nëse e ka bërë, është e gjitha kosa për opozitën dhe ajo do duhet që të përgjigjet, qoftë moralisht, qoftë politikisht, qoftë dhe ligjërisht nëse ka shkelur ligje. Megjithatë ky lloj kërcënimi apo paralajmërimi pati impakt, po të kemi parasysh edhe daljen e zotit Alibej para pak minutash? Fredi tha që është situatë ballkanike. Unë do thoja që këto 6 vite e kemi dëgjuar që ditën e parë në parlament. Kështu që na është mësuar aq shumë veshi sa që duket krejt normale. Për mua nuk ka si gjë të ndryshme nga dje, partije dhe këtu e 6 vite përpara. Sigurisht që ka pas kërcënime në opozitës dhe në kohën e qeverisë së Partisë Demokratike, ato që përmendi Fredi janë reale. Ka më vlerë që opozita të nxjerrë fakte të reja të pak në sikurse ka paralajmëruar? Dhe në rast se do të kishte, do të duhet të kishte nxjerrë? Opozita, ne po diskutojmë me atë çfarë ka nxjerrë opozita. Dhe opozita sot, përsa i përket përgjimit, nuk ka dhënë ndonjë element shtesë, ndoshta deputetët që janë thirrë nesër në prokurori mund të japin element shtesë, por nuk ka dhënë ndonjë element shtesë për ta përforcuar atë bindje që ajo ka që këtu ka vërtet, ky vërtet është Agron Xhafajt dhe këtu vërtet po flet për trafik droge, sepse duhet t'rregojë në çka është bërë përgjimi, duhet t'rregojë kush e ka bërë përgjimin. Ndoshta edhe në element që do i tregojnë në prokurori për mos dekonspiruar qoftë autorin që e ka bërë këtë, por e ka detyrim për ta bërë vërtet këtë, ku u bë, kush e bëri dhe në çkohë u bë. E ka detyrime për ta bërë këtë gjë për mos thënë që ky është një teatr pastaj, sepse ai përgjim është lehtësisht i goditshëm, është i atakueshëm. Ai përgjim nuk qëndron ashtu siç është në ajër, është një shashk. Deri tani është një shashk, nuk ka asgjë brenda saj. Dhe opozita duhet kishte qëndruar për mendimin tim tek fakti që vëllai i ministrit Brendshëm shëtisën për Shqipëri i lirë, nuk arrestoi, nuk ekstradoi dhe duhet ta kishte luajtur sot më shumë se kur fort kartën që ishte ajo që detyroi një person, ndoshta ai ka bërë një gabim në të shkuarën në moshën 22 vjeçare ndoshta. Është e vërtetë që mund të ketë gabuar si shumë shqiptarë tjerë. Por ishte presioni i saj, vetëm presioni i saj që detyroi vëllain e ministrit Brendshëm që të hypte avionit dhe të ikte për Itali dhe të bëte dënimin. Sepse përndryshe, me këtë qeveri, ai nuk do të kishte lëvizur nga këtu edhe për 100 vjet të tjera. Dhe këtë kartë duhet luajtur opozita sot. Jo përgjimin që për mua nuk i ka dhënë një Për çfarë vleti protesta e opozitës sot përpara ministrisë së Brendshme? E reduktuar në Protesta e Partisë Demokratike është thjesht një gur në, po themi, atë ngrehin që synon të ndërtoj Partia Demokratike, që është, po themi, një kull, nga ku mund godas lehtësisht ministrin Brendshëm pra ta bëj vulnerabël, siç për mua ja ka arritur deri diku, dhe nëpërmjet tij edhe gjithë qeverinë, pra kryeministrin. Në këtë pikpamje nuk është se është një zhvillim i jashtëzakonshëm, fakti që bën një protestë, përkundrazi, ne kemi dëgjuar Partinë Demokratike edhe në të kaluarën që ka deklaruar që ne nuk do ta lëmë Fatmir Xhafajin të hyjë, do shkelim mbi trupat tanë nëse ai hyn si ministri i Brendshëm në zyrën e tij dhe ndërkohë s'ka ndodhur asgjë. Kështu që nga kjo pikpamje është një zhvillim pozitiv, po themi, nga ana e Partisë Demokratike që më në fund organizojnë një protestë para Ministrisë Brendshme. Kurse përsa i përket ligjërimit publik të zotit Rama, jo vetëm sot, po themi gjithmonë ai ka dëshirë të thotë dhe të theksoj që nuk kemi njësoj si ata, ne nuk kemi njësoj si ata, jemi ndryshe. Por fakti është që ka njësër faktës që tregojnë që në fakt zoti Rama sillet fiksi paraardhësit e tij në atë detyrë. Ai tha sot që kishte presion në një farë mënyrë nga militantët që mos e lëshoj Fatmirin njësoj siç e lëshove Sajmirin. Ishte një lloj deklarate për shejtan budallaj, do thoja unë, sepse në fakt ai e ka mbrojtur Sajmirin, nuk e ka lëshuar Sajmirin. Kur erdhi kërkesa për arrestim, autorizimi, kërkesa për autorizim për arrestim për ish ministrin Samir Tahirin në parlament nga prokuroria, mazhoranca politike e urdhëruar nga Edi Rama mori një vendim për ta rrëzuar këtë kërkesë. Kështu që nuk është se ai e ka mbrojtur Sajmirin. Nëse Samir Tahiri është sot në arrest shtëpie dhe hetimi vazhdon, nuk është për merit e Edi Ramës, që ka një qasje tjetër si qeveritar ndaj drejtësisë, por është sepse në Shqipëri është rritur mjaft presioni ndërkombëtar. Dhe ne e dimë që ato për cilat opozita kishte vite që fliste për ish ministrin e Brendshëm, po flas për Samir Tahiri, Edi Rama i the poshtë me përbuzje, ironizonte, ndërkohë që vetëm pasi erdhën, po themi, dosja nga prokuroria italiane, të cilën po ky Edi Rama e cilësoi letra magazinash nga Italia, i theksoi këtë detaje sepse është njësoj, po ta shohë sjellja e tij është njësoj si sjellja e paraardhësit të tij, zot Berisha në këtë detyrë. Edhe sot çfarë bëri? Sulmoi opozitën, i kam shënuar të mur balte, sabotim, pabesi,
sulmoj opozitën për sabotim të Qoftja e procesit Berishës, integrimi, patatia e atë bënte dhe Monikës. Berisha. Sulmoj median, fekale, mediatike, tani s'kam turp t'i them këtu në emision, se përderisa i thot kryeministri live mund t'i themi edhe neve, quhet i gazetar fekale mediatike, akuzoi prokurorin, edhe sulmoj prokurorin që ka ndihmuar trafikun e kokainës, për sa i përket 613 kilogramve kokainë në Shijak. Pra, në një farë mënyrë, të njëjtë gjë bënte edhe ish kryeministri, sulmonte opozitën, prokurorin, median, të gjithë janë të mirë, të gjithë janë të këqij, vetëm ne jemi të mirë. Të njëjtën gjë bëri sot dhe vazhdon të bëj Edi Rama. Në këtë pikpamje, unë nuk i diferencoj politikën në Shqipëri, për mua janë gjithë njësoj, edhe mënyra se si po sillet, deri diku është mënyra e sjelljes së njeriu që është i dëshpëruar ose të pak në vështirësi të madhe politike, përderisa është i detyruar të etiketoj ose t'idhet në kundërsul në mënyrë kaq të papërshtatshme, ndërkohë që mund të lërë drejtësinë flas. Në fundit Agron Xhafajt nuk e ka dënuar drejtësia shqiptare, apo e ka dënuar drejtësia italiane, por këtu po mos tjetë faktori ndërkombëtar dhe këto letra magazinash që quhen këtu nuk ndodh asgjë. Këtu po ta shohësh laboratorin e kokainës në Elbasan e zbuluan erdhën gjerman. Këtë tjetrin letra erdhi nga Katania për Samirtaj për Habilajt, që kishte kaq vite që fliste ai deputeti digital në parlament për Habilajt, ai u tall me ato, ndërkohë që vetëm kur erdhën letra nga prokuroria italiane. Për këtë magazinën e Sukthit ku ishte, po mos ishte de amerikane, lajmëronte palën italiane, ne aty do ishte kokaina, do ishte ngrënë bashkë me bananët me tjera. Pra ne them që këtu po mos tjetë presionin në rritje i faktorit ndërkombëtar, po mos ishte për klasën politike shqiptare, ne do ishim në të njëjtin batak ballkanik që përmendi pak. Meqense jemi tek ndërkombëtarët, ndërsa për Tahirin u tha që është presioni ndërkombëtarëve për ta arrestuar, për Xhafën thuhet, pak në kjo bindje shkruar, që Xhafa ka mbështetjen e plot të ndërkombëtarëve dhe vlerësimin e tyre. Këtë e thot vetëm zoti Rama, në fakt, deri sot, sepse ende nuk kemi dëgjuar një përgjigje nga ambasadori amerikan për shembull, që i tha zotit Rama, ti fol në emrin tënd dhe unë flas në emrin tim dhe ne po e shikojmë këtë gjë. Jemi duke verifikuar. Dhe pasi ambasadori amerikan tha që ne po e verifikojmë rastin Xhafajt, të nesmen na erdhi njoftimi nga prokuroria që edhe prokuroria po niste verifikimet për rastin Xhafajt. Duke qenë dakord me Erlin, do të thoja që në planin e brendshëm zoti Rama ka shumë të thjeshtë. Opozita ende nuk është në kushtet për të shfrytzuar akuzat që bën, të cilat me kalimin e viteve i vërtetohen. Jam shumë dakord me Tosin që thot ka ngecur tek përgjimi dhe nuk e kuptoj që sot fitoria ishte pikërisht largimi drejt Italisë i Agron Xhafajt. Ajo ishte fitoria e opozitës sot dhe nuk e di e la të kalonte. Por kryeministri ka bëri një gabim tjetër, më fal Mimoza, që tha, jo, prap po e shantazhon me dosje, domethënë asnjë fjalë për fitoren që arritën. Domethënë dhe ato që mund të konsiderohen si element fitore i shpërdoron. Dhe prandaj presionin, gjuhën sot ja lexoj presionit që ka në raport me ndërkombëtarët. Sepse një lloj siç e kishte të vështirë të justifikonte se si e mbrojti Samir Tahirin në parlament, do ta ketë paksa të vështirë të thotë që un kam një ministër të brendshëm që më akuzoi opozita se kishte vllajin trafikant, po e çuam në Itali, shkoi në Itali dhe po vuan dënimin atje. Megjithatë mund të sillet një lloj si me Tahirin Rama që do të thotë në lëvizjet e shtatorit të paralajmëruara. Të gjithë me radhë, do jetë shumë e vështirë, sepse atje ka një standard tjetër, një standard që është shumë larg nga ne. Prandaj them, jemi në një fazë që ndërkombëtarët kanë një rol shumë të rëndësishëm, jo vetëm në evidentimin e problemeve këtu, por edhe në sqarime. Dhe presioni po i bëhet sepse sot, për herë të parë, zoti Rama tha diçka që nuk e kishte thënë në gjithë këto muaj. Që nga momenti që ka marrë rekomandimin e Komisionit Evropian, tha ne kemi marrë një dëftesë, është e ruse, jemi në rregull. Sot tha, sot kemi edhe shumë punë për të bërë. Pra, pas ka edhe diçka tjetër që është kërkuar për të bërë, apo jo? Dhe ishte zoti Han që në një intervistë që publikua sot, tha që Shqipërisë mund të ndërpritet negociatat nëse nuk ka peshqit e mëdhenj. Pra, ca kushte të tjera, të cilat zoti Rama i mohon, ekzistojnë. Dhe kjo mungesë transparence kam përshtypjen vlen pastaj për gjithçka tjetër që thot zoti Rama. Një fjalë të fundit Hakorja pra mbyllim. Hakorja se them gjithmonë Hakorja. Jo, nuk do qëndroj aty prapë te unë problemi qëndronte unë kam pak probleme me opozitën sepse e nis vrullshëm dhe e përfundon vakët. Edhe çështja e protestës sot ishte fjalë e madhe dje, veprimi i vogël sot. Dhe nëse do të vazhdoj kështu, do të japi gjithmonë më shumë ushqim qeverisë që
qeveria t'i jap të drejtë vetes edhe kur është në gabim. Faleminderit Agron, faleminderit Koçiu, Peza, Murati, faleminderit që ishit në studio, kishte byroja për sot. Mirupafshim.